dy ministrit që kanë buxhet goxha të madhe, janë konsiderohen si ministri fuqishme, dhe ministrit e cilët në farë forme ky koalicion ose tashmë kjo parti ka treguar rezultate pak më konkrete, sidomos në Ministrinë e Shëndetësisë ku Zotria Xheraliu ka shfaqur një performancë të mirë, cila është vlerësuar mirë jo vetëm nga vetë qeveria, por edhe nga opinioni publik, gjë që tregojnë edhe anketat që janë zhvilluar dhe evaluimi që është bërë për këto 2 vite. Po ashtu, mos gaboj unë, edhe posti zëvendës kryeministrit për qeverisje të mirë që drejtohet nga Erben Fetai nuk do të jetë më për partnerët shqiptar të Vlenit në qeverinë e ndryshuar të Mickovskit. Janë edhe këto informacione që për këtë ministri do të marrë Ministrinë e Sistemit Politik ose Ministrinë për marrëdhënie midis komunitete, që deri më tani është të drejtuar nga ministri i etnisë serbe, i Partisë Demokratike Serbe të Maqedonisë, zoti Ivan Stojković. Dhe kjo në farë forme po paraqitet si fitore e koalicionit Vlen në këtë 2 vjetor të pjesëmarrjes në qeveri. Fitore për shkak se Stojković jora u hell ka dalë me qëndrime do të thoya kontroverse që llogaritishin si anti-shqiptare. Po ashtu ai ka treguar edhe një afërsi me presidentin serb Aleksandar Vučić me presidentin ose ish presidentin e Republikës Srpskës Milorad Dodik, i cili ka qenë deri para disa muajsh në listën e zezë amerikane. Po ashtu ka qenë i pranishëm edhe në manifestimet që mbahen për çlimin nga fashizmi të Rusisë pa 9 maj, dhe ka takuar disa herë edhe presidenti rus Vladimir Putin, dhe gjitha këto elemente kanë krijuar kanë lënë një njohur të zezë ndaj kësaj qeverie, cila dëshiron vetëm ta proklamojë si pro-perëndimore, pro-amerikane dhe pro-evropiane. Dhe mënjanimi i Stojkovićit tashmë po paraqitet ose prezantohet nga Vlen si një fitore e madhe e tyre në kuadër të koalicionit. Po ashtu si duket nuk do të jetë edhe ministri i drejtësisë. Stojkovići humb portofolin ministror, po a do të jetë zëvendës kryeministër, se ishte zëvendës kryeministër edhe drejtonte ministrinë mos gaboj unë ministrinë për komunitet. Për marrëdhënie midis komuniteteve, për bashkive etnike. Po besoj se do t'i humb të dyja. Për shkak se edhe Vlen natyrisht se i partner koalicionit do të ketë zëvendës kryeministër, ndoshta nuk do të ketë zëvendës kryeministrin e parë ose zëvendës kryeministrin për eurointegrim, për qeverisje të mirë, siç e përmendet zotin Erben Fetai që ishte deri më tani. Me siguri do të ketë një zëvendës kryeministër tjetër. Pra këto 2 funksione që janë bashkuar në një, me siguri do të ushtrojnë në njëri, pra do të ketë një kuadër i Vlenit që do të delegohet në ato poste. Dhe po ashtu desha të shtoj edhe informacionet, si thash që asgjë nuk është e konfirmuar, informacionet për largimin edhe të ministrit të drejtësisë, zotit Igor Treuko, ministri i cili refuzonte të lejoj dhënien e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe, dhe që vendim i fortë i tij që shkaktoi protestat studentore. Edhe ai ka krijuar një imazh për një politikani që është anti-shqiptar, një politikani që në fakt forme dëshiron të përdorë katën e etnonacionalizmit për të grumbulluar më shumë vota për të dhe për partinë e tij ZNAM, një partner më i vogël në kuadër të koalicionit të qeverisë. Dhe largimi këtyre 2 ministrave natyrisht se do të paraqitet nga Vlen si një fitore e tyre, ndërkohë që një minus do të jetë mungesa e ministrive e resorëve të fuqishëm, siç është resori i shëndetësisë dhe punës dhe politikës sociale. Ndërkohë, znamit partisë me 6 do t'i ofrohet, siç po thuhet, Ministria e Bujqësisë në këmbim të Ministrisë së Drejtësisë. Dhe kjo e fundit do t'i mbetet VMRO DPM, sepse nuk është në ekuacionin e 6 portofoleve për Vlenin, partinë shqiptare.
Realisht vlen fund një ministri të rëndësishme politike, siç është Ministria e Drejtësisë, dhe informacionet thonë që në radhë të parë ka kërkuar që kjo humbje të ati kompenzohet me Ministrinë e Mbrojtjes. Pra ka kohë që ZNAM kërkon që të drejtojë Ministrinë e Mbrojtjes, një ministri e cila është shumë rëndësishme për sa kohë Maqedonia e Veriut është anëtare e NATO-s. Dhe insistimi për të drejtuar Ministrinë e Mbrojtjes së një vendi anëtar të NATO-s, natyrisht se ngjall dyshime në opinionin publik, por edhe në komuniteti ekspertëve të politikës jashtme, për shkak se ZNAM si parti politike njihet për afërsinë e saj, po ashtu siç është Stojkovići me politikën serbe, me Beogradin zyrtar, me Aleksandar Vučićin, gjë që lidhjet të cilat më pastaj mund të shtrihen edhe në Moskë. Pra, unë nuk besoj që Ministria e Mbrojtjes do të jepet ZNAM-it, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë është një resor po ashtu i rëndësishëm për VMRO-DPMNE, për shkak se është një ministri e fuqishme dhe që zakonisht ose tradicionalisht e ka menaxhuar VMRO-DPMNE. Aty ndahen subvencione për bujqësinë, aty ato mjete përdoren shpesh për të mbajtur gjallë strukturat e votuesve, pra për të nxitur klientelizmin elektoral. Dhe duke marrë parasysh faktin se mund të ketë zgjedhje parakoshme në fund të vitit ose në pranverën e vitit tashëm, besoj se është një pjesë e rëndësishme e kalkulimeve dhe strategjive zgjedhore që VMRO-DPMNE po i bën për momentin. Dhe tani si do të zgjidhet çështja e ZNAM-it, mbetet të shihet deri në momentin e fundit. Ka informacion që ende nuk ka ndonjë marrëveshje përfundimtare.